ju qep pas 30 vjeçares dhe I theu xhama të lokalit. Policia kap të fiksuarin nga Elbasani. Policia e Elbasanit arrestoi 7 persona gjatë ditës së djeshme për një sër akuzash që nisën nga armbajtja pa leje deri tek drejtimi motorit pa patent. Mes të arrestuarve është edhe një 77 vjeçar të cilit ju kap një pistolet pa leje. Policia gjithashtu arrestoi një tjetër person Elbasan I cili ishte qepur pas një 30 vjeçare të cilës I kishte thyer edhe xhamat e lokalit. Njoftimi policisë. Nga vjedhje tek përndjekje, kanosje dhe posedim droge, policia Elbasanit vënë pranga gjatë 24 orëve të fundit 7 shtetas për vepra të ndryshme penale. Nga specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Librazhd u arrestuan në flagrancë për veprën penale mbajtja pa leje armëve. Shtetasi RV, 77 vjeç, banues në fshatin Stavraj Prenjës, pasi gjatë kontrollit ushtruar nga shërbimet e policisë në banesën e tij, u gjetën dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri tip pistolet dhe 7 fishek. Nga specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Elbasan, u arrestuan në flagrancë shtetasit SB 25 vjeç dhe FQ 21 vjeç. Të dy banues në fshatin Mjekës Elbasan. Arrestimi I tyre u bë pasi në magazin u kapën duke vjedhur pjesë metalike të një makinerie, të cilat u sekuestruan së bashku me mjetin tip Seat me të cilin do të bënin transportin e tyre. JJ, 39 vjeç banues në Elbasan. Arrestimi I tij u bë pasi në mënyrë të vazhdueshme ka përndjekur dhe kanosur në fjalë, si dhe I ka thyer xhamat e lokalit një shtetaseje 30 vjeç. Nga specialistët e qarkullimit rrugor në DVP Elbasan, u arrestuan në flagrancë shtetasit NB 60 një vjeç, banues në fshatin Dëshiran, Belsh, dhe IK 28 vjeç banues në Librazhd. Arrestimi tyre u bë pasi janë kapur nga shërbimet e policisë duke drejtuar motocikletat pa leje drejtimi. Nga specialistët për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve në DVP Elbasan, u arrestuan në flagrancë shtetasi AB 24 vjeç banues në Librazhd. Pasi gjatë kontrollit fizik të ushtruar nga shërbimet e policisë, ju gjetën dhe sekuestruan dy doza lëndë narkotike dyshuar si lloj kanabis sativa. Materialet hetimore I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Elbasan për veprime të mëtejshme.